Ты... Мне бы чекта не попал. Ой, если бы... Сие по... Да. Там что ли? Это чай сия. Англии. Все кичин... Это мы трупы. Не сапали. И пас трупы не ел. Все это тонти дюмия на цвет. Это бакетова ми год. Это я до тебя он дичай шнош. Это мужчай мазар. Сидел дети. Тред даргас видом мерте ушим. Футбук. Krejquna që vinë nga Shqipëria, Anglia, krejt shnojnë. Bash me gjela të thërë. Ka 8 lojë, 8 vakën ditë, ova. Si marrë shabet vëtëm... Problemi e që kushnojnë është pasaj shumë e vështirë me u dopsu. Ha? Kushnojnë është pasaj shumë e vështirë me u dopsu. Jo, u nuk duhet dopsu në fare, mu me mikë pak tulli, mikë truni, shmenë më mblet. Edhe ha me zërë, bam, bam, ati sa ha e jashtë të burë. Për zodin e mëllë. Dali me shokë shvija marrë pjatën e më thamë bjerë Po është sakrificë kjo? Do të barku, e du barku. Nuk jam të tonë që e shnosh që shtu, shnosh in a way. Kam pas super trup. Aja të mabra. Kam pas super trup. Shpaut ati kam pas shumë atë ndhaja, kratë e ndhej, gjokësi më të më. Dhe sa të dalë dojnës. E marrë shpetëm për 2-3 javë. Nisë këtu. E bonë e të. Nuk mjep motivim të. Ska motivim për mërë. Do muzikën popullore që të vengje palesë. Kalili, duhet të kufjet e mija, Airpods-at, muzikën, qëtësia dhe ku bëj palesën, për shemë nuk e bëj kur me njërës. Edhe unë. E kam shokat të palesrës, edhe gjithmonë kur myllë dhe qëka e bëj unë, ku s'ka si rëbë. Maksimumi janë dy, një unë dhe një njëri. Ma mirë vetëm, për që vetëm. Le që unë shkojnë një vënd që s'ka vënd për njërës, po. Gjithmonë e bëj palesën 12 natës. Nësë bëj do të palesën shumë. 11. Edhe ku qëkaj t'ja fuzë gjithë djerë. E shumë bëhet palesa, vetë. Jo, me njerës të apo pa njerës? Pa njerës. Ti e bo me njerës. Ti e bo me njerës. Ke qef me... Pa njerës, o vlad, isha palesa, bërë u bisikta. Pa njerës, bërë, a shumë perfekt, a shumë rizodhe. Êshtë me preferenca, jo? Po, dhe këshu bosh, nuk e bëjtë të sërë, a shumë bëjnë shpi. Po, edhe shpi me bërë mirë është. Kam qef me njerës se ta motivonë, se kërë e shofë tjetër ose tjetëri të bë. Po, jo shumë njerës, jo shumë njerës. E di zamë që jo më kërë e bëjtë të shikë tu. Tu asë njeri. Me ju, se ju vjenë si rëpë shpije të shikë. Po që s'ka njerës që vinë vërdalë kotë, kërë përës është që si një efekë. Pa frasin njeri, në shumë. Ma rrate programin, pam, pam, pam. Po dhe kur ta frasin atë titullin, është të farë. Jo, unë tek qëndra që shkoj unë nuk ka robë. Pash, kalovaj dita ne nga nesës për përmenë si lagje, në Tiron, që palesë këshu shumë e bukur, në gjomë, për këtë rotuari, ishin të gjitha për gjomë, që vetë të boni palesë, pa mund të ishin mrena ku të gjomë, një 200 vetër. Njitë me njërë tjetër, gjitha për gjomë, a për gjamit me u dukë dhe... Jo, ato nuk e kam qefte... E dikë mërë, zëgëzi, a zëgëzi. Do këtë disa në të njëtë logikë. A është të treni. Komun, a kënë komun. Po s'ka në cijë. A i thotë të rruga ka vajzë. A është të treni. Ka gjitha ne, më rëthje që dhe, ke përësysh. Pa. Më shumë se që duhet njërës, më. Duhet, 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 a është komun, a është bryllë. A është posë që. Edhe, ku t'i gjonë, a shumë duket shumë e bezdisme, unë se bojshë atë dhëtë. Unë e gjim, duhet me qenë me spa. Unë nuk mundu me shku gjim pa spa. Spa, pishin. Po, në Anglia, pishin, në Shqipëri, në një tek tuk mund tjetë me pishin. Ku? Shqipëri? Në Anglia, në gjitha me pishin. Shqipëri është... Edhe këtu kemë... Në një tek tuk mund tjetë me Shqipëri. Një që më pëlqenë është selet. Me kokrë, në, po ka. Êshtë shumë privat. A love, e ke të spa. Mos e thuj me emra. I ke ajo atje lartë, ajo që ta. Ajo, a love, amon, ajo kërkush nuk shkon. Ajo, po... Ma shumë me shioj dhe spa, se dhe gjemë, se kur kush nuk është atje vetëm vetë. Ai noti që të sa më falesë. Ama sa u këtë, me shku me 2-3 show që e knaqë është atje fikë që. Ama largë është. Ja, unë e kam pas afrë më shpinë. Edhe ajo tjetër në obisë. Shkoj 6 herë njavë. A ty shkoj ishë rri, po sëri të shumë. Shkoj vetë djelë, sa është njavë. 6 herë njavë, kur nuk shkoj. 6 herë njavë. Vetëm si jam olimpik, vetëm si kam e shku olimpik, kam e shku 6 herë. Unë nuk bëj palestra normale. Unë bëj... Gjurë në tjerë. Edhe unë bëj me shumë pesha trona, vetëm pesha trona bëj. Që ku ishë ca majnë, vogë gëtë mundu me bëtë trupin estetik, se bëj do të bëj. Unë po s'pa dha kilet në doja, vup, vup, vup. Vra, si ti e mësu me të bëj palesë, gjithë kohës. Du, shumë masë. Ka ca që se e masat më të ngresh, pesë e në që ose s'ke bëj palesër.
Gjartë të këtë. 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 Qili tëpi nuk ta varë. Do këtë nej robë më hemë. Ose e ka zonë gjumin kompjuter. Ose ka thonë aga i këse nga qmendë, s'ka më për sot. Janë të ndru tonë, bëna ideali të shi. E mira shumë mali me qalja. A ma ka në me pa. Që ngusht për në qimë, suna, stipim, sorry. Ka kjo shoqe? Të shkojmë pali. Pronarin. Për në kërë, unë ka gjithmonë njërës, nga që është dhe boksi. Pronarin e kom... Që është pjotë gjithmonë se marojnë boksin dhe kalojnë të...